Dhuna shfaqet në format ndryshme, mirë po, Egla, ju keni, jeni nën, jeni dhe drejtoresh e klubit të prindrëve me fëmijë autizëm, dhe pa çka sjelljes e një fëmije, pa çka diagnozës së tij, mënyrës së si e përqas sjelljen e vet, në fund të ditës, secili nga këta fëmijë është me spektrin e autizmit, dhe secili nga këta fëmijë merr me vete këtë pasojë. Çfarë mendon se do ndodhi me këtë fëmijë? Nëse më nisur nga eksperjenca juaj personale. Nëse me fëmijët tipik nuk do kishin problemin e dhunës psikologjike brenda vetes tyre, po ndoshta do të rikuperojnë në një kohë shumë të shkurtër se sa tek fëmijët që kanë mbartje spektrin e autizmit. Nëse ai fëmijë deri më sot kishte bërë një progres me dhunën që ai ka marrë, ne nuk e dim se në çfarë shkallë do kaloj regresi. Saqë do ketë regres është e pa diskutuar regresi, në këtë moment tani ai fëmijë ka bërë regres. Deri ku ka arritur regresi këtij fëmije, kjo është për të parë pasaj nga vetë ekspertët, ose nëse do të kishim rastin edhe mund të shikonim nëse do e kishim afër. Problemi është sa kohë do duhet për rikuperimin e kësaj. Sa është koha e rikuperimit? Çdo gjë është në varësi të vetë karakterit të fëmijës. Por nëse do kishe një periudhë 3 mujore ta zëm për një fëmijë tipik, te ky fëmijë, duke parë shkallën e regresit që ata bëjnë ti fillon prapë nga zero. Por i ke shtuar tashmë edhe problemin psikologjik, që ai duhet të trajtohet tani nga ana psikologjike dhe pastaj të rifillosh prapë terapit për të rikuperuar pastaj spektrin. Si duhet trajtuar nga ana psikologjike? Un mendoj në radhë të parë është pjesa që të paktën prindrit të jenë shumë vigjilent. Un mendoj që siç e tha dhe Egla, që një mësuese me 20-30 veta në një klasë sado sa menaxhueshme ta bëj kohën, nuk do ta ketë vëmendjen 100% tek çdo fëmijë. Kurse një prind do ta ketë vëmendjen tek fëmia e vet. Kështu që prindër të dashur, jini vigjilent kur shikoni fëmijën tuaj që ka ndryshime humori në shtëpi, kur ju merrni fëmijën në shtëpinë tuaj. Shikoni për shembull, ta bëjmë konkrete, pavarësisht që jo të gjithë fëmijët janë njësoj. Shumica e fëmijëve ankohen kur vinë në shtëpi pas një muaji ta ka shkuar në çerdhe, nuk dua të shkoj më. Patjetër, dhe këtu fillon komunikimi i prindërve. Bashkëbisedim dhe këtu fillon mbrojtja që prindrit mund t'i bëjnë fëmijëve të tyre. Duke komunikuar, duke i bërë pyetje, si ka qenë dita sot, si u ndjeve sot, çfarë ishte një gjë e bukur që ndodhi sot me ty, po një gjë e vështirë që ndodhi sot me ty. Pra, problemi është që me fëmijët me autizëm, kjo gjë është gati e pamundur, sepse ata mund të bëjnë me anë të lojrave, dhe me anë të lojës, apo jo? Po. Si mund të ndërtoj mekanizmat me këta fëmijë? Sepse me fëmijët normal ti e pyet dhe ai mund të thotë që më rrau mësuesja. Po me këta fëmijë është tjetër gjë. Prindri duhet të edukohen pra se si të ndihmojnë fëmijën e tyre autistë. Egla mund të bëjë prindri duhet të trajnohen. Po. Në momentin që fillon trajtimi i fëmijës që në moshë të hershme që fillon terapia nga qendrat qoftë publike, qoftë jo publike, nuk mund të marrësh fëmijën nga një familje me prej 5 vetësh të trajtosh njërin dhe katër të tjerët i lësh në ersirë në trajtimin mbi spektrin. Pra në momentin që fillohet terapia në moshën e hershme, ti do marrësh gjithë familjen të trajnosh në mënyrë që përveç terapisë që fëmia bën, u shkon në shtëpi të gjithë e gjithë familja duhet ta trajtojë në mënyrë të barabartë, por në një formë më të trajnuar, më ekspert në pjesën e kësaj. Po, sepse terapia tek fëmijët me autizëm nuk mbaron kurrë. Kjo më nuk mbaron aty ku e mbaron terapia. Dua një përgjigje më të afërt. Çfarë duhet të bëj sot? Çfarë duhet të bëj? Çdo ditë, njësoj siç bën me fëmijën tipik, do e bësh me fëmijën me spektër. Nëse fëmia me spektër nuk flet, ka mënyra të tjera, janë mënyra me vizatimet, me lojrat, ti mund t'i marrësh lojra, do të mund të kesh disa figura. Do kesh figurën e doktorit, do kesh figurën e edukatores që e merr, je detyruar, domethënë, do bësh terapistë vet, nëna bëhet vet terapistë. Unë e them nga eksperjenca ime se kam qenë terapistë e fëmijës tim, nuk e kam çuar në përqendra, por je detyruar ti marrë ca mjete në shtëpi dhe t'ia përdorësh ai po, edhe ta mësoj figurën e mjekut. Po, a ka qendra ku prindrit, pra qendra publike, patjetër qendra publike shtetërore ku ndihmohen prindrit me fëmijë autik që të kenë këtë lloj informacioni, të kenë këtë lloj trajnimi në mënyrë që fëmia të jetë i mbrojtur dhe të jetë i kuptuar edhe në shtëpi. Sepse unë e di që ka shumë prindër që nuk dinë se si ta trajtojnë, nuk dinë ku të shkojnë dhe nuk dinë se si të ndihmojnë fëmijën e tyre. Tirana ka filluar dhe është nga qytetet e para që mban domethënë pjesën më të madhe të qendrave që ka hapur, ka 5 qendra multidisiplinare që ka 3 kategori brenda
dhe së fundmi ka 6 muaj që ka hapur qendrën në Laprak, që është dedikuar super. Vetëm për personat me aftësi të kufizuar, ku në të gjitha qendrat një herë në javë bëhet takime me prindër. A mjafton kjo? Por mua si prind nuk mjafton. Pse nuk mjafton? Sepse ti nuk mundi marrësh të gjithë prindit dhe ti trajnosh, ndërkohë që nuk e ke të njëjtin nivel. E vërtetë. Pra ti dhe prindit duhet të ndarësh sipas niveleve dhe do fillosh trajtimin sipas niveleve që kanë vetë prindrit dhe sa informacion ka. Se një prind mund të lexojë shumë dhe ka informacionin këtu, por mund të ketë informacion diku të gabuar, një prind tjetër që nuk lexon e ka informacionin këtu. Pra te ky do të fillosh nga A-ja, te ky tjetër do të fillosh nga D-ja. Pra janë shkallët njësoj siç është vetë autizmi me shkallë, është edhe shkalla e prindërve. A jeta kur që të gjithë fëmijët me aftësi të kufizuara të bëhen bashkë në një qendër, sepse edhe kjo jo, është një tjetër problematikë. Jo, ajo është, shikoj, është gjithë përfshirje. Por kemi shkallë, në fakt, të jemi koeficient. Kemi shkallë që nuk mund të menaxhohen dhe nuk mund të jenë në gjithë përfshirje, nuk mund të jenë në kopshte të gjithë përfshirëse, nuk mund të jenë dhe në shkolla gjithë përfshirëse. Por dhe aty ku do i çosh në qendra, fëmijët që nuk janë në shkallë më të rënduar dhe duan një trajnim, një trajtim specifik gjatë gjithë ditës, jo pjesën akademike, se kur ti i çon në shkollë mendon që ai të marrë të përthith një pjesë akademike. Mirë, po ai është fëmijë që nuk mund ta përthithi. Atëherë do të çojmë tek sot në do kthehen në qendra burimore. Janë shkolla speciale, por që do kthehen në shkolla burimore. Kërkon një dije shumë të madhe edhe nga ana e prindërve. Kërkon një informim nga ana e tyre, një bagazh që duan apo s'duan ata duat lexojnë pak më tepër për këta fëmijë. A janë përgjegjës prindrit bona? Patjetër. Unë mendoj që prindrit janë shumë përgjegjës. Nuk mendoj që ata mundohen që të ndihmojnë fëmijët e tyre, por gjithashtu u mendoj që shumë përgjegjësi bie mbi prindrit. Janë përgjegjës. Sepse u mendoj që prindrit pavarësisht jam shumë e sigurt që prindrit që na dëgjojnë kanë shumë stres në jetën e tyre, puna, familja, fëmijët e tjerë etj etj, por gjithashtu janë të qëllimshëm, po janë të qëllimshëm. Po, të gjithë prindrit kanë nivele, pra i kemi sipas niveleve. Kështu që ai prindi që nuk ka nivel, nuk e ka fajin ai. E ka fajin në momentin që fëmia shkon në një institucion, atëherë institucioni do bëj edhe testin e prindit. Sepse në çdo vend. Po një prind që e neglizhon abuzimin, një prind që nëse fëmia i vjen në shtëpi dhe thotë unë mësuesja më goditi dhe prindi nuk bën absolutisht asgjë, patjetër që deri diku ka të drejtë bona në këtë aty, në rastin kur fëmia flet dhe thotë ka frikë, prindi ndonjëherë ka frikë të flasim me mësuesin sepse mendojnë që të nesërmen, pas nesër fëmia vet do ketë pasoja nga mësuesi, kështu që jam dakord, po ndoshta nuk është e gabuar edhe pjesa që prindi ka frikë të flasë, ndoshta duhet të gjejmë pikpyetjen. Përgjigjen e pyetjes pse prindi ka frikë të flasë? Sepse se prindi ka frikë të shkojë. Po, sepse prindi pra, nuk ka që nuk vetëm nuk është vetëm fai prindrit. Pra, patjetër. Është fai komunitetit, institucioneve që nuk i ka informuar, sepse duhet bën takime në komunitet. Megjithëse mendoj që bëna deri diku ka të drejtë. Jo vetëm në institucione, por në komunitetet e brendshme të vogla, duhet të bëjnë takime në mënyrë që atë pjesë komunitetit që kemi të pa integruar ta integrojnë, që të bëjmë një komunitet kompakt. Atëherë si mund ta bëjmë ne një prind që të mos ketë frikë të flasë? Dhe unë mendoj dhe jam pikërisht dakord që nëse ne do krijojmë komunitete prindrish që mblidhen së bashku, që flasin për pjesën e sfidave që ata kanë me fëmijët e tyre, që mund të marrin dhe një inkurajim, jo vetëm inkurajim, por edhe një support se si të mbështesin fëmijët e tyre, jam shumë e sigurt që këta prindër nuk do ndihen vetëm në ratë parë, nuk do ndihen të izoluar dhe do jenë të guximshëm. A kanë kaqë si prindrit e gjë? Jo, nuk kanë ulësi, prandaj thash, nuk kanë informacion dhe prandaj goditen prindit, por janë të paninformuar, atë nivel ka. Ne nuk mund të godasim atë që ka atë nivel, ne duhet ta ndihmojmë, ta ngrëmë. Po si mund ta përmirësojmë gjë nëse ka ndonjë problematikë aty? Atëherë duhet, Tirana ka filluar për të ngritur që po ngrejë qendrat ato komunitetet e prindëve në Përlagje, por e ka filluar bashkia. Ne nuk duhet i lëmë gjërat që prapë të jenë institucionet që e ngrënë gjërat. Nëse ngrihen nga institucionet, ne ti prapë e bën politike gjën. Pra duhet ne në komunitet, në rrugicën ku ne jetojmë, në pallatin ku ne jetojmë, jetojmë në një pallat me 7 kate. Ka ta zëm nga 2 hyrje janë 14 familje. 14 familje një nga nivel prindit që ka nivel, duhet të ngrëri komunitetin brenda këtij pallati. Po, pra, po, duhet të ngrihet nga neve. Strukturë dhe unë për shembull e kam parë këtë gjë tek shkollat komunitare që janë shumë të ndërgjegjshme. Unë nuk dua të përmend tani një shkollë të caktuar, por unë kam qenë edhe vetë pjesë e këtyre shkollave komunitare ku prindrit ftohen dhe ka një ambient aty që është një ambient i sigurt. Nënat me fëmijë me prindër me autizëm kanë totalisht është një tjetër jetë nga gratë dhe vajzat që kanë në familjen e tyre një
aftësi të kufizuar. Pra është totalisht një tjetër që Egla mund na tregojë dhe rutinën e përgjithshme. Domethënë për fëmijët me spektër nuk është vetëm në kopshte ky problem. Është në shkolla. Ka filloi shkolla në fillimin e akademik tani dhe mua më erdhën gjithë ato raste që nuk u pranonin. Ja u lini në abort se s'ka ardhur mësuesi ndihmëse. Prindi ku do të çojë? Fëmia e di që fillon shkollën në datën 10 shtator dhe do të shkojë në shkollë. Pra, nuk është, prandaj them që nuk është vaj prindërve gjithmonë. Duhet një bashkëpunim i ngushtë dhe nuk mund të thuash se ka faj vetëm njëri apo tjetri. Në një debat të dy kanë faj. Jo, në fakt Bona nuk tha këtë gjë. Plotësisht. Po, unë mendoj që doja të flisja më shumë rreth qëllimshmërisë që një prind duhet të ketë me fëmijën e vet, pavarësisht instancave etj., gjë që mendoj që nuk varet nga prindi, patjetër, por prindi ka për detyrë, mendoj unë, që të hap të ketë një vetëm nuk e bën dot. Por unë mendoj, prandaj jemi dhe këtu që të flasim për këtë gjë, për të thënë prindërve që ju nuk jeni vetëm, që ju keni një zë, që ju mund të mbroni fëmijën tuaj duke filluar me hapa të vogla. Ne nuk po themi që do marrim hapa të mdhenj, po si prindër, le të fillojmë me një hap të vogël për të thënë që unë sot do jem e qëllimshme për të folur me fëmijën tim, do lë çdo gjë tjetër, do lë enët, do lë rregullimin e shtëpisë, do lë njerëzit që do më vinë dhe do ulem 10 minuta me fëmijën tim, do ta shikoj në sy, do t'i them se sa i çmuar është fëmia im, se sa vlerë ka, dhe do ta pyes. Jam shumë dakord, po ke mama që kanë bashortë që kur vin nga puna thon, s'ke bërë asgjë dhe ato janë vetë të dhunuara. Dhe kur janë vetë të dhunuara, mendon tani se ku shkon çështja te fëmia që ai thot, ta mbaroj punën se do vi ai nga puna, do gjellën të ngrohtë, do punën të bëra dhe më thot në fund ditës ti s'ke bërë asgjë. Nuk kemi studime të mirëfillta nëse janë të gjitha nëna, gratë dhe vajzat me fëmijë me autizëm kështu, por në të shumtën e rasteve që kemi pasur mundësi të bisedoj me Egla, Bona dhe gjitha ato vajza që merren me këtë fushë në duke i trajtuar, përjetojnë dhunë brenda familjes. Pse Egla? Pse janë të mbyllura? Pse janë shumë faktor? Janë shumë faktor. E pa kush ka ardhur në Tiranë, njëherë vjen nga një botë tjetër, nga një mentalitet shumë i mbyllur. Dhe normalisht ajo vjen këtu dhe thot shqyqyri ka nga i vend i izoluar, erdha në Tiranë, mos të hap gojën se shqyqyri ky burri më solli në Tiranë. Është faktori ekonomik. Kanë financa shumë të ulta. Familjet që kanë fëmijë me autizëm po shkojnë në skamje, po e kalojnë dhe varfërinë. Pra kaluan në varfëri dhe tani po kalojnë në skamje, sepse terapit janë me pagesë. Aty ku i ke nga shteti i ke dy herë në javë që nuk mjaftojnë. Punojnë si social që është në një sit administrative, nuk shkon të bëj vizita në përshpia dhe të punoj me ta, e ka për detyrë, është ngritur një instancë vetëm për këtë gjë. Por çfarë ndodh me këtë pjesë? Çfarë po ndodh me këtë pjesë? Pse nuk shkon? Ne kemi diskutuar dhe sot, sepse aty nuk unë mendoj që nuk janë punësuar njerëz të zot për të bërë këtë punë. Janë thjesht disa njerëz të punësuar, janë me çështje sociale, do merrem me këtë regjistrim, në fakt nuk është kështu. Ata duhet të shkojnë në përshpi sepse i kanë detyrim ligjor të shkojnë dhe të bëjnë kontaktin. Çfarë është përgjigjja e tyre më fal? Mendoj që kanë për detyrë të hedhin vetëm statistika se sa familje janë, edhe po e kontaktojnë njërë në telefon ose po e thras njërë tu, kur vjen puna për të shkuar në teren, nuk të shkojnë. Bona. Unë mendoj që nënat që i kanë fëmijët me nevojat veçanta, nëna guximtare, janë nënat e jashtëzakonshme. Arsyeja është sepse këto nëna jo vetëm që lën veten e tyre më njanë, për të përkushtuar fëmisë tyre, mendo, ato kanë dhe fëmi të tjerë, por gjithashtu duhet shumë për nënave që unë di, dhe Egla mund të thëtë që lënë punën e tyre, që ti dedikohen fëmijës e tyre, dhe pastaj çfarë ndodh që financat janë tepër të ulta, dhe pastaj mund të kenë një bashort të caktuar që nuk mbështet absolutisht, dhe ndodhin në ndodhin divorce pastaj, dhe në familjet me spektër ti ke 80% të familjeve i ke të divorcuar, sepse një baba thot unë nuk mund të rrim me fëmijën me autizëm, a thua se këto nëna e sollën me vete. Nuk e zgjodhi as ajo nëna që të bëj nëndet kishte një fëmijë me spektër, sepse autizmi vet nuk zgjedh.